Në këtë temë do të njihemi me disa aspekte të organizimit dhe të konsolidimit të shtetit shqiptar gjatë periudhës së viteve 1920 deri në vitet 1939. Shteti shqiptar në vitet 1912-1914, Qeveria Kombëtare e Florës dhe ardha e Princit Wilhelm Vit. Kuvendi Kombëtar i cili shpalli pavarësinë e Shqipërisë mori dhe një sër vendimesh të tjera të rëndësishme, si zgjedhja e qeverisë së përkohshme me kryetar Ismail Qemal Vlorën, i cili ishte edhe ministri i punëve të jashtme. Zgjedhja e pleqësisë me 18 anëtarë kryesuar nga kleriku Vehbi Dibra si organ këshillues i qeverisë. Ku vendi gjithashtu zgjodhi delegacionin që do të mbronte shpalljen e pavarësisë në Kancelaritë Evropiane. Forma qeverisëse u zgjodh ajo monarkike me një mbret nga fuqitë europiane, por me sistem parlamentar në kuadrin e kuvendit kombëtar. Fillimisht, pushteti i qeverisë së përkohshme shtrihej në zonën Fier Gjirokastër, ndërsa gjatë vitit 1913 pushteti i saj u shtri deri në Mirdit. Ndërkohë që Shkodra ishte nën administrimin ndërkombëtar dhe Kosova ishte e pushtuar nga serbët. Penges për unifikimin e territorit shqiptar u bë dhe Esad Pash Toptani, i cili kishte në kontroll Shqipërinë e Mesme. Në qershor të vitit 1913, qeveria shpalli krijimin e milicisë shqiptare për mbrojtjen e vendit në rolin e një ushtrie kombëtare. Për këtë qëllim, u shpall shërbimi i detyruar ushtarak për meshkujt nga mosha 20 deri në 40 vjeç dhe u krijuan repartë shëtitëse të milicisë për ruajtjen e rendit publik. Në nëntor të vitit 1913, doli ligji për ndarjen e re administrative në bazë të kanunit për administratën civile të Shqipërisë. Organizimi administrativ ndahej në prefektura, nën në prefektura dhe komuna. Një tjetër ligj i rëndësishëm ishte ai për të drejtën e zgjedhjes për çdo banor mbi 21 vjeç që gëzonte të gjitha të drejtat civile dhe politike, paguante taksat ishte pronar ose drejton të veprimtari administrative, trektare ose industriale. Më 29 korik, të vitit 1913, konferenca ambasadorve në Londër e shpalli Shqiprin principat autonome, sovrane dhe trashëgimore, as një anë se par lidhje me përandurin osmane dhe me kontrol të një administratën në dërkomtare. Për të hapë rrugë vendimeve të konferences ambasadorve në të torë të vitit 1913, Qeveria e përkohshme ia ja dorëzoi pushtetin Komisionit Ndërkontar të Kontrollit, të caktuar nga fuqitë më të mëdha. Në zbatim të vendimit të marrë në konferencën e Londrës në nëntor të vitit 1913, fuqitë më dha caktuan princi Gjerman Wilhelm Witt si princ të Shqipëris, i cili erdi në durës më 21 shkur të vitit 1914. Më njëherë vidi, kryoj qeverin me kryeminister uh, Turhan Pashën dhe ministër të brëndshëm dhe të luftës e sa të pashtë të ptanin. Nërkohu hartua statusi organik, i cili e shpal të Shqiprin principat kushtetuese, sovrane dhe trashëgjimore në garancin e fuqive të mëdha. Princi kishtë e pushtet e ekzekutiv dhe legislativ. Në statut, konsideroheshin shtetas shqiptar të gjitha ta që kishin lindur dhe ishin vendosur në Shqipëri para 28 nëntorit të vitit 1912. Gjua zyrtare ishte Shqipja dhe vëndi nuk ishte fe zyrtare. Si organi më i lartë legislativ, ishte caktuar asambleja komtare e dal nga zgjedhje. Gjëndja e paqëndrueshme e rënduar edhe nga rebelimi fshatar për Osman, i drejtuar nga Haji Qamili, në maj të vitit 1914, e bënd të pamondur vijimin e drejtimit të princ vitit, i cili u largua nga Shqipëria në shtator të po ati viti, vetëm pas 6 muesh qëndrimi në Shqipëri. Largimi vitit e përkejsoj edhe më shumë gjëndje e vëndit, i cili po përbali përsëri me rezikun e coptimit. Shqipëria në vitet 1914-1920 Kongresi i Durrësit dhe i Lushnjës në kushtet e pranisë të trupave të huaja, në pothuaj gjithë territorin e vëndit dhe në prak të qeljes e konferences së paches në Paris, forcat përparimtare thirën kongresin e dursit në djetor të vitit 1918 me delegat nga karhinat të ndryshme, përja shto këtu vlorën e cila ishte pushtuar nga italianët dhe korçën të pushtuar nga francesët dhe veriun e vëndit të, të sunduar nga serbë malazesët. Kongresi i konfirmoi pavarësinë e Shqipërisë dhe kërkoi rishikimin e kufive të vendosur nga Konferenca e Ambasadorëve në Londër në 1913. Kongresi zgjodhi qeverinë e përkohshme të drejtuar nga Turhan Pash Përmeti dhe krijoi një pleqësi si organ këshillues të qeverisë. Një tjetër vendim i rëndësishëm i Kongresit të Durrësit ishte caktimi i delegacionit shqiptar të kryesuar nga Turhan Pash Përmeti i cili do të përfajson të vëndi në konferencen e pachis të Paris. Kongresi i Durrësit, pati rëndësi për momentet që po kalonte vendi, ku rreziku i coptimit ishte ende prezant si rezultat i Traktatit të fshetë të Londrës, që parashikonte coptimin e vendit midis fqinjve. Kësaj radhe edhe të Italisë. Në kohën kur konferenca e paqes mori vendime të cilat cënonin tërsin territoriale dhe pavarësinë e Shqipërisë, situata kërkonte një zgjidhje për problemet e shumta. Vendi ishte ende në pranimin e trupave italiane, që jo vetëm banin vlorën dhe rrethinat e saj, si dhe himarën dhe tepelenën të, të pushtuara, por synonin protektoratin mbi të gjithë shtetin shqiptar. Nga ana grekët donin të menin Korçën dhe rrethinat pas largimit të trupave franceze. Në këtë situat, me gjithë kundështimin e trupave italiane, në 21 janar të vitit 1920, në Lushnjë u thirr një kongres kombëtar me pjesëmarrjen e 50 delegatëve nga krahina të ndryshme të vendit. Ndërkohë, për sigurimin e punimeve të kongresit u mobilizuan vullëtar të armatosur nën në komandën e Ahmet Zogut. Kongresi i Lushnjës i zhvilloj punimet në kryesimin e Aqif Pashë Elbasanit dhe i mori vendimet historike për popullin shqiptar. Kongresi u dhe i poshtë vendimet e konferences për për e paches për të soptimin e Shqipëris dhe mori vendim të qëtirimin e vlorës nga trupat italiane dhe largimin e tyre nga Shqipëria. Kongresi po ashtu, miratoj të drejton për vetë qeverisje, pa ndërhyrje dhe pa kontrol të huaj duke mos njohur qeverinë e Durrësit, që kishte vënë në diktatin italian. Kongresi zgjodhi një qeveri të përkohshme të kryesuar nga Suleiman Delvina me mandat deri në zgjedhjet e përgjithshme. Po kështu, u zgjodhi Këshilli i Lartë si organ ekzekutiv dhe Këshilli Kombëtar, Senati si organ legjislativ. Vendimet e rëndësishme u morën dhe në fushën e arsimit të administratës e të tjerë. Kongresi miratoi dhe statutin e shtetit shqiptar, që përcaktonte si form qeverisje sistemin monarkik parlamentar. Me qënë se trupat italiane nuk lejuan qeverinë e Suleiman Delvinës të vendose në Durrës, qeveria shkojnë në Tiran, e cila me këtë rast u shpalë kërë i qyteti Shqipëris. Kongresi i Lushnjës, me vendimet e ti, e futi vëndin drejt një rrugë normal e normal zhvillimi, duke përcaktuar organet kërësore, legislative dhe qeverisëse, dhe duke u hapur kështu zgjedhjeve të përgjithshme rrugën që do të konsolidonin më tej pushtetin e shtetit shqiptar. Pas kongresit filloi lufta e Vlorës, që solli jo vetëm çlirimin e saj, por edhe largimin e trupave italiane nga vendi, si dhe mbrojtjen e Korçës nga shovinistët grek. Kongresi krijoi një tri, një klim paqësorë në vend dhe ndikoi pozitivisht në zhvillimin e ekonomisë, arsimit, kulturës dhe jetës shoqërore në përgjithësi. Kongresi duke shprehur vullnetin e popullit shqiptar, i bëri të ditur opinionit ndërkombëtar vendosurinë e tij për një Shqipëri të pavarur dhe me kufi të pacenueshëm. Zhvillimet politike në vitet 1920-1939, kalimi nga republika në monarki. Në zbatim të vendimeve të Kongresit të Lushnjës dhe me largimin e trupave italiane, filloi procesi i zgjedhjes së Asamblesë kushtetuese për rrug një të hapur rrugën një qeverisë të qëndrueshme mos marveshës në disë grupime të ndryshme politike, që uanë e qeverisë të përkohshme të kryesuar nga Sulejman Delvina dhe caktimin në djetor të vitit 1920 të një qeverie tjetër të përkohshme në ndritimin e Ilias Bejvrionit, qeveria re, shpalli ligjin për zjedet e para parlamentare në Shqipëri. Ndërko në skenën politikë ishin kryuar formacionet e para ku daloeshin partia populore e drejtuar nga fanoli dhe partia për parimtare në ndritimin e hoqë kadriut. Pavarësish dalimeve të dyja këto parti, ishim për një shtetë ligjor me pushtetet në dara, për zhvillim ekonomik kapitalist dhe për reform agrare në fshat. Ligjën sjedheve ishte me përfaqësim dhe përja shton të pjesmarjen e grave dhe ushtarakve. Për shkak të kushteve dhe sistemit, zgjedhet për këshillin kombëtar me atributet e një parlamenti, u mbajtën gjatë periudhës mars të vitit 1920, duke zgjedhur 78 deputet sipas zonave. Në këshill u përfaqësuan forca të ndryshme politike duke i dhënë atij karakter pluralist. Këshilli kombëtar filloi punën për plotësimin e statutit të miratuar në Kongresin e Lushnjës. Krahas partive politike gjatë kësaj periudhe u krijuan edhe organizata dhjetare dhe shoqërore, ndër të cilat më aktivja ishte federata të dheu që më vonë, mori emrin bashkimi e drejtuar në Avni Rustemi. Për të legjitimuar pushtetin e ti, Zogu ndoj rrugën legale në përmjet asambles kushtetuese e cilën në janar të vitit 1925, pa marri në opozitës e shpalli Shqiprin Republikë Parlamentare dhe zgjodhi Zogun në postin e presidentit kryeministër me mandat 7 vjeqarë. Në mars të po ati viti asambleja kushtetuese, Mirë ato statutin themeltar të Republikës së Shqipërisë që sankcionon të formën qeverisëse dhe organin shtetëror të saj. Pavarësisht deklarimit të vendit si republikë parlamentare, kompetencat e presidentit si kryeminist, komandati i përgjithshëm i forcave të armatosura e drejta e tij vetos për ligjet në parlament të tjerë i jepnin në vendit realisht regjimin e një republike presidenciale. Statuti përcakton të parlamentin me dy dhoma, deputetët dhe senatin si organ ligjvënës dhe asamblen kushtetuese, pra mbledhja e të dy dhomave, si organi më i lartë që zhjetë të presidentin e vëndit i cili kishtë të drejtëm e propozimit të ligjeve. Organi më i lartë ekzekutivi shte presidenti krujë minister, i cili kishtë kompetenca të gjera ekzekutive, nismën ligjvënëse, e mërimi dhe shkarkimin e hierarkisë gjyqësore, deri dhe në shpallin e shtetë rëthimit apo të gjëndisë të luftës. Të gjitha këto kompetenca, dhe mungesa e opozitës krijuan kushte për stabilitet politik në vend. Ndryshimi i formës dhe regjimit qeverisë nga Shqipëria në Shqipëri nga Republika në Monarki nuk ishtë form, ishte asnjë pengesë ligjore, pasi kjo formë qeverisë së ishte shpallur që në deklaratën e Kuvendit të Florës në 1912 dhe ishte pranuar nga Konferenca e Ambasadorëve në Londër. Përkohësisht kjo formë qeverisë u realizua me ardhin e Princ Vitit, duke patur parasysh këtë avantazh dhe fakti se shoqëria shqiptare, si shoqëri patriarkale, kishte traditë në qeverisje nëpërmjet krerëve, Zogu filloi procedurat për shpalljen e monarkisë. Asambleja kushtetuese e dal nga zgjedhjet parlamentare të vitit 1926 e dominuar nga përkrahësit e Zogut, me 1 mars të vitit 1928 e shpalli Shqipërinë monarki dhe Ahmet Zogun mbret i shqiptarëve. Kjo gjë në fakt nuk i pëlqeu as pak fqinjve sidomos Jugosllavinë mbreti mori titullin Zogu i parë në vijim asamblea miratoi statutin themeltar të mbretërisë shqiptare dhe u shndrua në parlament me një dhomë atë të deputetëve statuti sankciononte ndarjen e pushteteve në atë legjislativ të përfaqësuar nga parlamenti ekzekutivin të përfaqësuar nga qeveria dhe mbreti si mishërim i unitetit të vendit. Statuti gjithashtu sankcionte të drejtat themelore, si ato të lirisë së fjalës dhe shprehjes, ato të organizimit në shoqata, por jo në parti politike. Rolin e pronës private si element themelor i ekonomisë dhe mbretëria shqiptare u njoh nga shumica e vendeve të tjera, por ja këtu Jugosllavin dhe Turqinë.